Përshëndetje, përshëndetje dashumi, takojmë së bashku këtë mesditë, këtë të hënë, jemi live me Pagjurm këtu në Report TV, ku mesditën e sotme do të sjellim dy histori. Do të flasim për dy të rinj të cilët janë zhdukur në rrethana misterioze dhe familjarët e tyre nuk kanë asnjë informacion, një histori që vjen nga Kuksi dhe një histori që vjen nga kryeqyteti. Do të jemi në kërkim të Recep Kaloshi dashumi, i cili ka qenë vetëm 24 vjeç, shkruanis në Maqedoninë e Veriut dhe humbi kontaktet me familjen e tij pikërisht nga Tetova. Ka kaluar shumë vite, nëse sot ai i bie jetë, është shëndoshë mirë, i bie jetë plot 47 vjeç. Ndërkohë që jeni duke parë dhe foton e Recep Kaloshit, i cili në momenti që u largua nga shtëpia la bashkëshorten dhe një fëmijë, sot kanë kaluar plot 23 vite. Po me zitën e sotme, ne do t'jemi në kërkim të Genci Krasnishit, një 15 vjeçar i cili humbi kontaktet me familjen e tij këtu nga Tirana, përpara 23 viteve, konkretisht në 5 qershor të vitit 1999. 15 vjeçari i cili në atë vit që ka qenë lufta në Kosovë ndihmonte shqiptarët nga Kosova të strehoheshin në Shqipëri. Ai mori biçikletën, doli atë mëngjes të 5 qershorit dhe nuk u kthye më. Nëse sot është shëndoshë mirë, Genc Krasniqi bie të jetë plot 38 vjeç dhe ju jeni duke parë foton e tij. Por do e nis emisionin me historinë nga Kuksi, me historinë e Recep Kaloshit, ku me mua në studio është vllajti Shaban Kaloshi. Përshëndetje dhe mirësevgjetje gjithë. Ne fillimisht Shaban do të ndjekim një material që kemi përgatitur pikërisht për vllain tuaj dhe më pas do të dëgjojmë rrëfimin me shpresën që dikush që mund ta di historinë e Recep Kaloshit dhe në këtë moment ne i bëjmë thirrje që në fillim të programit gjithë shqiptarëve nga Maqedonia e Veriut, nga Tetova, aty ku vllai juaj humbi kontaktet. Ndjekim materialin dashumish dhe rikthehemi në studio. La një vajzë një vjeqe dhe u zhduk pa lënë as një gjurmë, muajin që u zhduk dërgoj fjalë për mes një shoku të ti, se do të kthehej në Shqipëri bashkë me pronarin Maqedonas, por e Recepi nuk u bë më i gjallë për vite më radhë. 24 vjeçar në atë kohë, Kuksiani Recep Kaloshi u nis drejt Maqedonisë bashkë me dy shokët e ti. Ishte viti 1998, kur vendosën të largoheshin nga kufiri ilegalisht, si kundër kishin bërë edhe herë të tjera. Me sa shok është nisur? Është një veti treti ka qenë me dy shok. Njëri është Lebib Lukovi dhe tjetëri është Murat Lukovi. Lebib Lukovi kanë matë të njëtë qëndrime, që thotë unë kam shkudem në Tetovë dhe jam shkëput nga Recepi, edhe nuk di asnjë lloj informacioni më për të. Ndërsa Murat Lukovi, thot që unë e kam taku, thot edhe dy sa herë pastaj. Edhe kanë në biseduar, kanë pi edhe kafe. Mas disa kohësh, thot Recepi, thot ka pas një qëllim, thot që të largohet. Edhe, thot, është njës, thot, për ja shtetit. Thot, dem në brinzit italistët dhe kam pas shok të mje, po ki fakt nuk asë në ka qëllim i sakt. Recepi punon të në Maqedoni si marangos. Dy shokut me cilët a ju largua, u këthyen. Ndërsa Recepi jo. Ka qenë edhe babi im, bashkë me kunatin e një kushërin im, që i ka nikë edhe në Maqedoni, që kanë takuat pronarin në vendin ku ka punua. A i punon të edhe të Muarremi, që mbi emri nuk ja di, edhe të Zikir, si e ka kjo, Zikirja Ibrahimi, që kishte si pun të dytë, si marangos, që asë nga këto nuk kemi marë informacion. Që thotë ka qenë djali mirë, thotë ka punu, thotë po deme një periudhë, ka marrë lekët dhe nuk e dim, thotë nga ka ikë dhe është largu, po. Dhe ku ka shku, thotë nuk e dim. Pjesa e mbetur e familjes janë shpërngulur në Tiranë, që prej vitit 2006, djali i hedhur i familjes Kaloshi u mungon ende sot, me një shenjë dalluese, një të çarë në anën e djathtë të fytyrës, ai ka një ngjashmëri të madhe me një nga vëllezrit. Shabani, i cili e kërkon në studion e Pagjurm, ngjan me të vëllan si dy pika uji. Nëna vuan mungesën e djalit me një breng në shpirt, nga e cila nuk ngriti më kokë. Kjo
është historia e Recep Kaloshit, dashur miq, ndërkohë Shaban, fëmijët tim e Recepi keni një ngjashmëri të madhe me njëri tjetrin. Po, është vërtet. Uroj dhe shpresoj që një ditë ta gjesh të mësosh të vërtetën e vllajt tënd. Ju i humbët kontaktet pikërisht janarin e vitit 1999. Por e nisim historinë bashk, momentin që ai doli nga shtëpia vllai juaj Recep Kaloshi dhe u nis drejt Maqedonisë së Veriut. Ai ka ikë në tetor. Tetor të 1998. Ju në atë ku jetonit jo në Tiranë? Në Kukës. Në Kukës, po? Në fshatë të Kukësit. Dhe ai priste që kishim i darsëm në ofisin tonë, thonë në momentit që marën darsëm, më thonë në ndëlargohëm. Po? Dhe dy ditë mrapa, ajo bashku me Lebi Blukovin dhe Murat Lukovin, të tre. Dy shqiptarët cilët kësa nga ishin, po nga Kukësi? Nga Kukësi, po. Po nga Kukësi, po. Ato janë kushëri. Ja, janë kushërin tuaj, po? Jo, ja, nuk janë kushërin, janë kushërin me zvetë ato dy shqiptarët. Me njëri tjetërin, po. Edhe ikën në bashkë për Maqedonië. Kjo ishte jo hera e parë që vllai juaj shkon në Maqedoninë e Veriut. Këtë rrugë ka bërë disa hera, nuk ishte hera e parë, kjo ishte hera e fundit. Po, hera e fundit. Dhe ka nikë për Maqedoninë. Ashtu si që kam shpjegu disa hera, i ka shku dem në Tetov. Po. Kur atje punonte dhe jetonte, punonte dy punë dhe të muarem Seferi dhe punë të dy të kishte Marangos të Zikirja Ibrahimi. Po në qytetin e Tetovës? Po në qytetin e Tetovës. E të tjera ka qenë punë në Tetovë apo në qytetet e tjera? Në Tetovë, në Tetovë. Po, aty ka qenë sajë që shkonde në Maqedoninë e Veriut. Që të thot e kanë njohur shqiptarët e Maqedonisë e Veriut të qytetet të Tetovës, pasi vlaj juaj ka qenë disa herë aty. Po, atë e ka njofë shumë, se ka qenë edhe i shoqërushëm dhe punëtori ka pasë këto. Dhe punën të Morrejme. Morrejme ka pasë në shpitë vetë të mante, nuk ka se punë rrinte me shqiptare, si që rrishin këshumë që pagun të qera dhe këto, a i rrinte të shpia e Morrejme. E këti shqiptari, po? Të, këti shqiptari. Po? Ati punën të ati rrinte, por ku vinë të fund viti, që u këtheshin gjithë shqiptarët kini ku këthinë, në fakta e kishte për të këthije. Djetor? Po. Për fund viti, për festat e fund viti, tha do këthejem. Dhe do këthejem tha bashkë me prënarin. Kur ikun, apo thonë se mu do këthejem, po do këthejem bashkë me prënarin. Po. Se kishë prej dëshirë në i prënarin, më rrejme që do vinë një vizit në Kukës të shpia jote. E qartë? Ne e pritëm në fakt dhe nuk erdi. Po? Ka qenë para festave, patën arca kushit tonë, nga Tetova, që në solën sa dhurata, dhe tha i ke nga regje pikto. Por a i pëse nuk ishte ardhur? Jo, nuk ishte ardhur. Edhe i thash në shemje, tha dhe po punon, tha, për i të tha që dhe vinë në fund të vitit. Edhe i kash, thashtë si prasim e formacionave që i kemi në nga shqiptarët, ato e kam podim në janartë të 99-ës, që ka qenë edhe dhurata e fundit që i ka qenë nga ande, edhe s'kemi as një kontakti më. Edhe pse kështë shprehur dëshirën që do vinte në dhjetor për të kaluar festat e fund vitit me familjen, pasi la një vajzë, një vjeç. Po, një vjeç. Recepi që sot vajza i bjetë jetë 24 vjeç, është rritur. Po. Dhe fatkesisht nuk e një babajnë e saj. Nuk erdi, a i dërgoj disa dhurata në familje, dhe këta shqiptarë që i solën dhuratat ishin pikërisht kush persona, edhe një të lutë? Këto janë, i kemi kushri, ne, po emrat nuk... Nuk është nevoja, po. I kemi kushri. Po? Me këto ka pas punu, i kemi pas njofë edhe më parë, si kemi të fshatit, por ma to thjesht në ka cilë dhuratën edhe nuk... Ta nisim me një lajmë. Po. Stafi, më shkruan që kam britur një telefonat. Po? Nuk e di se kush është. Do e përshëndesim të dy këtë telefonat në këto momente, për të mësuar në lajmë, në informacion, shpresoj. Që në të këtë ardhë për vllajnë tuaj. Shpresoj. Dërkohë që më shkruan fra ardhi në këtë momente, po bëhet gati kjo telefonat, ajo që është e rëndësishme që pas 23 vitesh, ka rënë zilja e telefonit në redaksin ton, pikërisht për Recep Kaloshin. Pasi Shabane kemi qënë dhe disa herë të tjera në studio, por informacionet kanë qënë të vakta. Është vërtet. Është vërtet. Edhe unë në thjesht kam posë disa informacione, ose disa foto që mi kanë nisë, në bazë rritëve sociale dhe për informacion që më kanë pyët.
A mos është vlaja të kja, mos në gjallë me vlajnë tanë, por... Jo, nuk ka qënë ai. Dhe bësh fjallë për një person që kishtë një shumëri me vlajnë tuaj? Pa, ishin disa persona, po... Dhe ku jeton i ta persona? Ato jetoshin në Kosovën, jashtetit, po nuk kishin ledhja. Ato ishin familjar, ishin në fisit e gjitha. Ti je lidhën ata persona, ke bërë verifikime, dhe nuk bësh fjallë për Recep Kaloshin. Ndërkohë që ne do bëjmë i gati, që ta kemi në lidhje telefonike dëshmitarin, a ishë të në epi informacione për Recep Kaloshin, ndërkohë që stafi është duke folur dhe po merë të gjitha informacionet e duhura, pikërisht për 47 vjeçari, regjia më ndimon edhe njerë me pasaportët televizive të Recep Kaloshin, dashumish, vendlindja Kuks, ka qenë vetëm 24 vjeç kur ai u largua nga Kuksi drejt Maqedonisë së Veriut dhe u vendos në Tetovë aty ku punonte tek një shqiptar i Tetovës me emrin Muarrem. Ka dërguar disa dhurata në familje në dhjetor të 1998-ës në festat e fund vitit dhe për herë të fundit është parë nga shqiptarët e Maqedonisë së Veriut pikërisht janarin e vitit 1999. Dhe pas këtij muaji nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e Recep Kaloshit dhe nuk janë pak, janë plot 23 vite që familja nuk ka asnjë lajm, asnjë informacion për 47 vjeçarin. Ne kemi telefonatën, do e përshëndesim të dy. Përshëndetje. Përshëndetje. Të falenderoj që të kam në këtë lidhje telefonike, me kë flas? Me Luis Ndosin nga Lezhë. Edhe njerë emrin, vetëm Lezhën dëgjova. Nga Lezhë. Kam shkëputje dhe nuk e dëgjova qartë. Atëre, ju keni informacion për Recep Kaloshin? Po. Më tregoni. Ka informacion. Unë jam të bëjë misionin e tash direkt. Po? Po, po, Lida. Po, të dëgjoj. Je duke në ndjeku në trasëve tim live. Po, po. Po? Po, a dy vitesh... Para 2 vitesh ka qenë muaj nëntor. Para 2 vitesh nëntor. Po. Nëntor 2020. Po, kam qenë në Malzion në Podgoric. E kam pyet për emrin, e më ka thënë Recep Kaloshi. Edhe shehen që sa që mu e ka në anën e majt. Në anën e majt e ka. Po, ja, kam vllajin këtu, po pyet për shenjën. Po? Edhe ka ja kam pyet për emrin, po ata sa i thëjun deta, i thëjun na dele bar. Ai martuar atje? I martuar? Po atje. I martuar me shqiptare, me shtetase. Jo, ja, shqiptare është ajo. Shqiptare nga Malizi, po. Po? Edhe kam punuar me ta. Viti 2020. Dhe ka thënë se quhet Recep Kaloshi, do thotë që ju keni bërë një bisedë. Të lutem, do të pyesim për disa detaje të tjera. Duke ditur emri dhe mbi emri që është i sakt, ne urojmë që ti jetë ai. Pra afërsisht... Greta, për një sekund. Po. Edhe në gjashmërin, nga që ishte i thejnë, edhe në gjashmërin e ka në dhajnë të gjerë studio. Ka në gjashmërin me ju. Pra që ngjyra e syve është me ngjyrë? Ngjyrën për zotën, kafe, së nuk e di, bashkë e gjithë, të ka dy vite, kuptoj. E qartë, qëfar moshë e kishte pra afërsisht kjo person? Ai, dhe afër 5 vjetë, se bashkë është nuk e di, po afër 5 vjetë vishte. Sa fëmi kishtë si nga kjo martesë? Dy. Dy fëmi? Po, djale vajzë. Dhe qëfar moshe i kishte? Arzë, nuk e... Për afërsisht, për të kuptuar se sa vite ka i që jeton në Malinezi? Që shi... Të dhe 12 vjetë të ishin. Ju e keni takuar në Podgoricë, që do të thot a i jeton të në këtë qytetë? Jo, jetote një qytet tjetër, jetote në periferi Podgoricës. Në periferi? Po. Ndërkohë, ndo një detaj se nga cili vëndi Shqipërisë ishte, sa vite kishte që jeton të aty, qëfar ju kujtohet ju nga biseda që keni bërë? Nuk në lejon të përnoj me format e, përve se këshu nga afer që isha atë ba kalupazi, ban shakalupe. A i bërgat tjetër, unë bërgat tjetër. Tanë që jenë ataku, unë përshim drejtë. Qëfar punë e bënit juve? Më dëgjoni? Alo? Armaturë ose gjallupe, si dushuj? Të lutem, do t'a ullë zërin e televizorit dhe më dëgjo vetëm në përmijet telefonit. A shpo të linja telefonit? Po, më dëgjo vetëm në përmijet telefonit, të lutem. Ju e një takuar në një vënd pune. Qëfar pune në Podgoricë? Po, Vilda.
Më dëgjoni? Ndërkohë që kam probleme me këtë telefonat, do më ndihmoj regjia, ndoshta mësojmë vendin se ku kam punuar për t'u lidhur pikërisht me atë vend pune në Podgoricë dhe për të bërë një verifikim nëse kemi të bëjmë vërtet me vllain tuaj Recep Kaloshi, ku ky zotëri thotë që e kam takuar para 2 viteve dhe ka qenë nëntori i vitit 2020, janë takuar në Podgoricë, ai ishte i martuar në këtë vend me një shqiptare po nga Malizi, jetoni në periferi të Podgoricës, kishin 2 fëmijë. Shpresojmë. Shpresojmë, rëndësishëm është jetë gjallë. Shpresojmë, ajo është vërtet të jetë i gjallë. Unë falenderoj edhe telefonuesin. E kemi telefonatën. Atëherë edhe një herë zotëri. Po. Të lutem, që tani të dëgjojmë më qartë. Ju çfarë pune keni bërë në Podgoricë? Po, jam të një gjumë shfuzje, Grita. Nuk të kuptova. Të më ndihmoj regjia, i lutem, se nuk e dëgjoj qartë dëshmitarin. Edhe një herë të lutem, çfarë pune? Armaturë, thonë ne gjusha, ta që o që këllun për. A mundesh edhe pas kuintave të na japësh një adresë sakt, vendin se ku keni punuar ju në Podgoricë? Do shta me verifikimet që do bëjmë, të mundohemi ta gjejmë të person që ju dyshoni që është Recep Kaloshi? Unë e kam parë para 2 viteve, unë jam në Shqipëri tash. E kuptoj që keni ardhur në Shqipëri. Po. Por të na tregoni vendin se ku keni punuar në Podgoricë. Te Bulevardi Imam. E qartë, por vendin e punës konkretisht. Kë keni pasur pronar, që si të gjejmë ne një adresë që të lidhemi me këta shqiptare aty për ta pyetur për Recep Kaloshin? Nuk e njoh, unë kam njoh vetëm një që më ka marrë projektuar. Ja, tjetër. Ju ka treguar nga cili vend i Shqipërisë ishte? Ja. Po nga e folura, nga theksi, kuptuar? Nga e folura, u dokte që ishte nga ana Veriut. Nga zonat e Veriut dhe Recep Kaloshi që ne kërkojmë është pikërisht nga qyteti Kukset. Djeleki, pra. Në Djeleki, dukte se ishte nga zonat e Veriut. Dhe ju jeni të sigurt që ky person ishte i martuar aty dhe jetonte po në periferi të Podgoricës? Po, që të kërën gjithë e i martuar besarës, pru. Unë të falenderoj, nuk e di nëse ke në një pyetje, Shaban, për t'i bërë zotërisë. Jo, s'kam asë një loj pytje, që ti bëjmë. Mirë, e falenderojmë telefonatën, falenderojmë zotri për këtë informacion. Falenderit, Gina. Falenderit dhe urojmë që tjetë i vërtet lajmi që sa po na dhatë, urojmë që tjetë Recep Kaloshi, i cili prafësisht ta zotria ka moshën 50 vjeqë dhe vlaj juaj është 27 për 28. 27-28 i bja. U gëzuan nga kjo lajmë apo u prekët që mësuat që është rimartuar, ka njësë një jetë re? Kuptova si kur u trishtove, më shumë se sa u gëzove që mund të jetë në jetë. Edhe u gëzove të dija, po të them, po nga që u bën shumë vite dhe shumë telefonata kemi marrë dhe nuk ka se në erdë këshu si i bomë, si e pa pritur. E qartë, ne ende nuk e dimë nëse kemi të bëjmë me Recep Kaloshin, apo me një shqiptar tjetër. Kjo është informacioni parë që mbriti nga ky zotrin nga Lezhë, i cili pretendon se kur ka qenë nëntorin e vitit 2020, pikërisht në Malin e Zi, në Podgoricë, ka takuar një shqiptar me emrin Recep Kaloshi, që ka ngjashmëri me ju, tha, me vllajin që ke në studio, diku rreth moshës 50 vjeç, i martuar, kishte sjellë në jetë 2 fëmijë të tjerë, por ne nuk jemi të sigurt. Ky është thjesht një informacion që duhet verifikuar për të gjetur ky zotëri dhe për të bërë verifikimin. Ndërkohë, vajza bashkëshortja e tij, bashkëshortja e tij ka bërë aksident. Dhe ka ndru jetën. Është larguar nga kjo jetë bashkëshortja e Recepit. Pas 6 vjetësh që humbi vllajin, ndroi jetë. Ndërsa goca është e martuar. Dhe është rritur në familjen tuaj. Më shumë është rritur te gjyshja po edhe te ne. Keni kontakte sot me vajzën? Po, kemi. Momentalisht ajo ndodhet jashtë në Gjermani, që është e martuar, ka një gocë, është mirë. Edhe ajo pret me padurim t'i dëgjojë zërin babit. Humbi nënën nga kjo jetë, po të gjithë paktën babaj. Po. Dhe që nga një histori shumë e trisht për vajzën e Recepit, që në moshën një vjeç pas ka humbur babajin Recepin, që ende nuk dihet çfarë ka ndodhur me fatin e tij, dhe 6 vite pasi humbi babajin, ndroi jetë edhe nana. Ka ndruar jetë edhe nana.
Ne ndiqemi në Malin e Zi, shqiptarët që jetojnë aty e ndjekin emisionin pa gjurmë nëpërmjet kanalit tonë në YouTube dhe këtë ta them me bindje, sepse në momentin që kemi trajtuar historinë e Blona Matës, dhe na erdhi një informacion nga Mali i Zi, shumë shqiptar aty na telefonuan dhe na ofruan ndihmë. Ndaj unë u bëj thirrje gjithë shqiptarëve në këtë moment që jetojnë në Malin e Zi dhe përqendrohen në Podgoricë, aty ku dyshohet se mund të jetë Recep Kaloshi. Recep Kaloshi sot i bie jetë 47 vjeç që dashumiq dhe lindja Kuks, por ka humbur çdo lloj kontakti me familjen. Pikërisht janarin e vitit 1999, ka kaluar plot 23 vite dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Kontaktin e fundit e ka pasur nga Tetova e Maqedonisë së Veriut. Ndërkohë që informacioni që sapo mbriti në studion e emisionit pa gjurmë na ka çuar në Malin e Zi, jo shumë larg. Ndoshta mund të vazhduar jetën aty e besoni si lajm? Tash jeta ku nuk të shon. Nuk ka sa është e pabesueshme dhe mund të jetë. Nuk po e mohojm, por ai qëllimi ti ka pas në fakt për më larg. Ai e kishte dëshirën për t'u largu, po kishte dëshirën që të largohet më larg. Kishte dëshirën Evropën, mund të kalojë më tonë Evropës në Amerikë. I ka pas shpreh gjithmonë. Kishte ndonjë arsye ndonjë motiv që Recepi të largohej në këtë lloj forme dhe mos kontaktonte familjarët? Jo, ai në familje ka qenë shumë i lidhur. Mbi të gjitha kam me nënën dhe me një motër që kam pas të smur, ka qenë shumë i lidhur. Ka pas marrëdhënie shumë të mira. Prindrit janë? Jo, babi më ka ndruar jetë para 3 vitesh. Kurse nëna, ndërsa nëna po. Po. Besoj që është duke na ndjekur. Apo se ke njoftuar? Nuk besoj se kam njoftuar për arsye se... Preket. Preket dhe nuk është mirë nga ana shëndetësore. Por gjithsesi, këtë lajm që sapo dëgjuam në këto momente, mos ja përsjell nënës, ta verifikojmë një herë dhe më pas urojmë. Ta them me zemër, uroj që këtë jetë një lajm i vërtetë. Urojmë. Anë nga Mali i Zi kemi shumë njerëz tonë që jetojnë dhe punojnë. Besoj që po të jetë nevojshme do dhe në të gatshëm gjithë të në ndihmojnë. Për të bërë një verifikim. Për të bërë një verifikim. Mendoni se nëse ky lajm është i vërtetë, pra bëhet fjalë për Recep Kaloshin, vllain tuaj në Malin e Zi, ndoshta jetën e re që ka nisur, ky ka qenë një motiv i fortë tek ai që s'ka mundur dot më të kontaktoj me familjen e tij? Nuk mund të paragjikoj motivin se cili mund të jetë që nuk ka mund në kontaktu. Ju vetë çfarë dyshoni? Dyshoni se ai mund t'i larguar nga Tetova dhe mund të ketë kaluar në Malin e Zi? Mendoni që mund t'jetë larguar në vend tjetër apo diçka mund të ketë ndodhur në Tetov? Sepse ju e keni takuar pronarin pasi vllai humbi. Ne kemi takuar, kemi biseduar me pronarin, me marrëmin bot fjalë dhe po, marrëmi ka thënë që Rexha, se Rexhi thon tani. Rexha i thërisnin po. Ka qenë një djalë shumë punëtor dhe shumë i hedhur. Ai do vinë momenti që do dalë vetë, ai këtë shprehje thonë të gjithmonë. Ai po i çfarë tha? Momenti që u largua e kishte njoftuar? Jo, nuk e ka njoftuar. Ka marrë lekët dhe ka ikur. Dhe ka ikur. Nuk e ka njoftuar, po gjithmonë e kishte atë shprehje që Rexha do kthehet një ditë. Nëse lajmi që sapo erdhi dhe vërtet vllai juaj mund të ndodhet në Podgoricë, ndoshta nëpërmjet shqiptarëve të tjerë do mësoj për emisionin pa gjurmë, do hyj në YouTube. Ke një mesazh ti përcjellësh pas 23 viteve dhe sa vjeç ke qenë ti kur Recepi ka humbur kontaktet me ju? Unë kam qenë mos gabosha 10 vjeç. 10 vjeç, ke qenë fëmi. Po. Por imazhin e ti e kujton? Po, e kujtoj. E kujtoj se më kam marrë gjithmonë pas vetes. Gjithmonë më kam marrë pas vetes. Dhe këto janë fotot që ju ruani të Recepit? Foto të realizuara para vitit 1999, kur ai ka humbur. Kjo është foto ditën e dashmës, ku është martuar. Ditën kur është martuar. Kjo ka qenë foto kur ka bërë pasaportë, mos gabofsha. Kurse e foto tjetër që janë tre foto, ka qenë ditë, tre ditë para që të largohet. Për para se të largohej. Po. Çfarë do i thuash vllajt? Në radhë parë uroj që të jetë shëndosh e mirë. Është gjëja më kryesore. Po. E dyta, e babi i ki dhe nuk kthehet më, të paktën çat non ta gëzoja. Unë uroj që ky mesazh të shkojë në veshin e duhur.
Dhe kjo informacion që sa po mbërriti, unë të premtoj dhe pse jemi në fund të sezonit, dhe bëjmë të pamundrën për ta verifikuar, për jam e sigur që edhe shqiptar nga Malizi do na telefonojnë, do na ndimojnë. Uroj që tjetë lajmë i vërtet dhe a i tjetë shëndoshe mirë, mos këndodur azje e keqe me fatin e ti, janarin e vitin 1999, kur humbi kontaktet me ju. Të falenderoj Shaban që të pata në studio. Faleminderit edhe juve. Dhe do mbetemi bashkë në kontakt. Faleminderit. Ka ardhur momenti dashumisht të ndjekim këshillat e biznesit, do rikthehemi bashkë në pjesën e dytë për të folur për një tjetër histori, një histori që vjen nga kryeqyteti, nga Tirana. Do të jemi në kërkim të Genci Krasnishit, që sot i bie 38 vjeç, dhe ai ka humbur kontaktet me familjen në vitin 1999, pikërisht në luftën e Kosovës. Ky 15 vjeçari asaj kohe ndihmonte shqiptarët e Kosovës të strehoheshin pikërisht në Shqipëri. Por do ndiqim reklama dhe rikthehemi pasi do të jetë babai i tij në studio. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashumisht, do të flasim për historinë e Genci Krasnishit. 15 vjeç ka qenë momenti që doli nga shtëpia dhe nuk u kthye më. Një histori e cila do trajtohet mes ditën e sotme dhe është babai i tij me mua në studio, Muarrem Krasnishi, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se vjen. Falenderoj që të kam në studio edhe për postë që nuk dihesh mirë me shëndet. Ke ardhur për të kërkuar djalin. Falenderoj shumë. Misioni. Rastin tim, po për rastet që keni punu. Shumë ju falenderoj. Ka ngaluar shumë vite dhe ende s'keni marrë një lajm, një informacion. Absolutisht. Muarrem, ne do ndjekim fillimisht një material, një kronik që kemi përgatitur për historinë e djalit tuaj, për Gencin, dhe do rikthehemi në studio për të më treguar detajet, dyshimet që ju keni për djalin tuaj. Por ndjekim materialin dashumisht dhe rikthehemi në studio për të dëgjuar rrëfimin e babait. Ishte ende një adoleshent aso kohë, kur Genci Krasniqi, në kohën e luftës së Kosovës, në vitin 1999, priste grupet me kosovar drejt Shqipëris. Bashk me të atin, transportonin me kamion shqiptarët e Kosovës që i shpëtonin luftës. I ati Muarremi e mban mend mirë atë ditë. Ishte qershori vitit 1999, ku njoftoi të birin të sillte dokumentat e makinës në zonën e Kasharit, ku ai gjendej me kamionin e tij. Genci ja shpi e porosin, edhe më pas largohet nga jati. Me të mbërritur në shtëpi, ishte ora 15:30 e mesditës, kur Genci njofton nënën se do të dilte për pak. Ai niset me biçikletë, edhe që nga ajo ditë nuk kthehet më. Daljen e tij nga shtëpia me një biçikletë pohon edhe një fëmijë i familjes Krasniqi, e cili ndodhej aty në momentin që Genci u pa të largohej. Por nga ai moment dhe orëve të pritjes për kthimin e të birit në shtëpi, prindrit e tij nuk mësuan më asgjë për fatin e Genci Krasniqit. Kjo është historia e 38 vjeçarit nga Tirana, Genci Krasniqi, dashumish, që ka humbur çdo kontakti me familjen pikërisht në datën 5 qershor të vitit 1999 nga Tirana dhe nuk dihet, pasi drejtimi është i paditur. Muarrem, ndalemi konkretisht te data 5 qershor, ditë që e pe edhe për herë të fundit djalin. Ndërkohë që kemi një problem me mikrofonin, derisa të vi tekniku për të rregulluar mikrofonin tuaj, më lejo ndërkohë që unë të përsëris edhe një herë të dhënat e djalit tuaj, regjia të më ndihmoj në këtë moment me pasaportën dhe fotot që ne kemi për Genci Krasniqin. Ka qenë vetëm 15 vjeç dashurmiq, ka qenë një vit i vështirë për Kosovën, për shqiptarët e Kosovës, 1999, lufta që zhvillohesh aty. Ndërkohë që Genci kishte kontakte me shqiptarët e Kosovës, ata të cilët vinin dhe kërkonin strehim në Shqipëri. Ka qenë 15 vjeç i cili doli nga shtëpia në 5 qershor të vitit 1999, shkoi tek babai, tek puna e babait, i la porosi që babai kishte kërkuar
largohet dhe prej ati momenti, Muarrem Krasniqi nuk e ka parë më djalin e ti dhe pse ka kaluar plot 23 vite. Koha ka kaluar, por në këtë familje nuk mbërriti asnjë informacion, qoftë dhe në kuadrin e thashë themeve, për të mësuar diçka për fatin e 15 vjeçarit të asaj kohe. Ndërkohë, Muarrem po më tregoje datën 5 qershor. 5 qershor, kur djali erdi në vendin e punës dhe ju solli një porosi që ju i kishit kërkuar. Ma shpjego dhe ma sqaro këtë situatë. Po, dhe ashtu ka qenë, i më shoqë që kishte ikur në Durrës, isha vetëm unë me dy, me të tre fëmijë. Edhe në mëngjes, si gjithmonë, punëshëm e i kam janë transport madhresh. Po kisha ndërru robot edhe kisha arru një gjithë të këmishës dokumentat, makines. E qa? Qa ishe në ndaj lekë që mbaqë aty. Ky ishë ngritë të filmës me e djali edhe ka pak mishën këshu që e kisha lonu. Për thot, babi ka arru dokumentat, tot ka ikë në makinë. Në 16 vjeç e gjysë, po të them me sinqeritet, ato 5-6 muaj të fundit, eci me trup, u habit që në shkoqë në shpita është... Hodhi shtratë. Që është bërë, hodhi shtratë. Po? Po një djali urtë, një djali qetë, nuk ishte nga cama, ishte i urdhërushëm, të thosh që për një porosi, për një gja ishte i gatshëm. Edhe bjen me bicikletë, atje ke punë, dhe se kishim parku makinat, këtu kënë në kacët. Po? Pritëshim shokë për shokën, më pashim 50 shokë, më shumë e pi kafe. A i në rrujë të rastën, më zuri rrugën, me gjithë shokë si isha, sa ku vetë, dhe. U le, shku vetë, më ti që do. Ju në atë kohë banonit në cilën zonë të Tiranës? Ke Treshi. Te Treshi, po. Te Treshi, e lagje administrative nëmër 11 e Laprakës. Po. Edhe punë 3 km është distanca. Edhe më nxjerë ato, thot, ti ke arru, thot, edhe lekët dhe dokumentat, të cikarë. Po. Mi e dha ato, shpallosa, janë nëzore në 2006 vjetër, ja dha është në avabi këte e dhe shumë. Më bandë në i lekë nxjerë. Nga në herë dilë të tinë, dhe shme shiste cigare. Në mëreshë, a, mëreshë, me... Meresh, ka pas leviz në për Tiranë. Për zdo në të më mranë, që mosë nga që nuk e bataliu. E shakë, që të trekton të cigare dhe... Marveshë me nusë, nuk e lejova, se më tha mjetë, tha se do genzë, tha du me bleta me... Po jo, i tha shumë se ja rafin djallin, ja marin cigare, tha shumë. Sa të bodë, ma e madho më mirë të rinë shpi. Ishte enda adolescent. Po, enda adolescent. Po? Edhe, kjo ka qenë. I dha që të 2006 në mori bicikletën i unë shpi. Kishte punu me një komshiu në tim aty, se kemi me një oborë, jemi dy shpi. Kam pas shpi në babës, erdi një mike bleu, edhe bashkë me atë komshiu në kishim punu, aty kishim zjerë cap tuba, po bëshim kanalizime të reja për rrugicën, e qartë. Dhe bësh asfaltimi. Edhe, kështë thashe ati komshiu, të thashe unë pëse Po po, tha, kemi punu, tha, me gencën, tha, shqipë... Pra, pasi ka ardhut, ka të takuar ty dhe të kalon gjithë porosit, është rikëthyre në shtëpi? Po, kjo ka qenë në mëngjes. Në mëngjes? Në orën 7. Po. Ka i, ka punu tërë ditën e tje ke shpia dhe nga ora 3-4. Pas taj, më thot a i miku, tha, u vesh, tha, u ndru, tha, u vesh si dhandër, tha, me gjinësa, tha, e doli me bicikletë, tha. Ajo ka qenë fatalja, e Nga shtëpia. Verë ka qenë, po, mes dita ka qenë. Po? A i ka qenë lajmë i fundit. Mendova, thash, më s'ka levizur me bicikletë këte nga durë, si që e në distancat afrëta. Kërkoj një ditë, kërkoj dy ditë, ditën e tretë bajta në polici, pësa e bërë të në nëzimë. Thash, kështu, filanore. E morën edhe ata për sipër, po s'ishte që kishte në i aksidenta, në i kutish, nuk marrë dhe të gjemë me. Por kam edhe këte, ishte e koha e Kosovarë dhe unë punëshe. E ka qënë pikrisht lufta në Kosovë, që zhvillohesh në vitin 1999, ku shumë shqiptare të Kosovës vinin pikrisht në Shqipëri dhe kërkonin strehim, po? Po, ka diçka dhe në këte pjesën këtu. Që ju dyshoni fort? Unë punojshë faktikisht me kamion në Kosovën duke
U kthy ata refugjatët, unë kisha i kamion e bësha transport. Po, se në muajin qershor ka qenë momenti që shqiptarët e Kosovës po riktheheshin në Kosovë. Po, po, lufta kishte mbaruar. Po, po, filluan më shpejt, një pjesë u kanë vazhduar shumë pastaj rikthimin. Po. Mirë, po kjo gjatë kësaj periudhe, se nga që ishte edhe pa punë me biçikletë, ma pa tregu një rast. I kishte thënë një kosovar që rrinte diku, po në atë zonën e Treshit. Po. Të të marrë unë, të bëjë që djallin ti me ku i di unë, disa la flogjire, të shumë, po që janë këta më bëbje, të shumë, po ti e keshë. A i kishtë takuar një shqiptar nga Kosova? Jetoshim shumë mirë, jetoshim për mrekulli. Po? Po, anë të rakit për të levizdur jashtë shtetit, anë të rakit për të levizdur jashtë, e i kishtë thonë, a i të marrë unë, të bëjë shumë, të bëjë që fmin ti me s'kam fmije, edhe më tregonë o bëbje, thë me thonë i Kosovar, kështu. Unë e mora që ka lejloj kërkesesh, po. Thash po ti u ankove, thash që ke jetë keqa, si jetojnë mira. Jo, thamë, tha vetë. E mësuat emrin ati shqiptari nga Kosova që i kishte propozuar djalituaj në atë kohë një adoleshent që ta merte me vetë në Kosovë? Nuk e quajtëm, e quajta zera, këte mu e betë shohë. Edhe nuk e... Po sot që e mendon pas ka shumë vitesh, Po duke me ndu këte, Odeta, duke më dëgjuar dhe këto punë të organeve, për më vete mendja mos eshtë, nga që mos eshtë dhe ndëj rastit ti. Nga që ka qenë të thashe në fillim që mori një zhvillim, edhe i pa djallëzuar ishte, sa mëroj klasën e tetë, nuk ishte në i praktik jetët që të Por, ditin që a i doli nga shpia në 5 qershor, përveç komshis që e pa ndo një person tjetër në lagje, a i doli me bicikletën e ti dhe asë bicikleta nuk u gjetë? Më parë se me dalë nga shpia, po? Kjo komshia që kam aty, ka vdekë tani, ka qenë një grua e vjetër, po? I kishtë edhe 100.000 lireta, kishtë thonë, gjenësja, do të shkosht një thyvesh. Po, i kishtë thonë, po aty s'ka pas në të Në të vjetë s'ka pas, Western Union, ndej. E qartë. Ka arë në Tiranë, e ka të e ka su lekë, ndej. E di që ka pas 12.000 lekë vjetra në gjep. Po, moment që ka del nga shpia. Dyja dha shumë 14.000 lekë, që do bënd të e me 14.000 lekë vjetra, ku mund të shkonte. Kjo ishte e blu. Qëfar ureka i ka kërkuar pikrisht kjo komshia ti shkëmbejt i thuj këto para? Nuk mund të themorën, po në të ka shku, ka këthy parat, pas taj ka arë që kanë punuar aty me fjallë, do këtë para drekës, do këtë qenë, para drekës. Para drekës. Para drekës. Por shok të djalit, flasim për shok të lagjes, të shkollës, dikush a e ka para të ditë që ka dalë, besoj që mund të ketë takuar ndë një person, a i ka marë bicikletën, është veshur, ka dalë nga shtëpia, diku do shkonte, paketa nuk i ka marë me vete. Që do dilë dhe për të shqitur, paketa. Në atë kohë, jo, nuk ka pas dalë në atë kohë. Në atë periullë, me i fjarë punë, 5-6 ditës, nuk ka pas dalë. Që do të thot, a i do shkonde diku? Do të shkonde, dhe da ka pas, ne kena pas një plan. Po? Në atë kohë, i këshin në përmjet dorësit, në përmjet tanijeve. Po? Edhe më thot, njerë ku në atë në telefon, re, më thot, dërgom agencin, thot, t'ja bëj dokumentat që jemi në re. Dhe të them drejtën unë përgatita, kishim njësit njohër në nga e zonë Durrësit. A, po i bëje dokumentat në të moment, që ta dërgojë djalin? Pa dokumenta, po ishin me tragetë shumë. Në mënyrë ilegale? Bas, ilegale, po. E kuptoj, po? Edhe morat sa lekë në banki, majtë në shpinë, me fjallë kur të më thanë të sile. Mirë pa fati ti t'i keqë, për pak ditë, ndërhyri u shtëria në port, u analu, edhe nuk u arritaj. A dëshëronte që ti i këte vetë djali? Dëshëronte. Që ti i këte drejti Italisë? Po, kishte bërë prova nga Greqia, ka bërë dyherë prova. Pa më pytur, pa dëshirën time. Ndërkohë që në këto moment e regjia do nëzirë dhe njerë foto dhe pasaportën televizive që ne kemi përgatitur për Genci Krasnishi, duke i bërë thirje të gjithë atyre që po në ndjekin, kush ka informacion për Genci Krasnishin, një 38 vjeçar sot nga Tirana që ka humbur çdo kontakti me familjen në 5 qershor të vitit 1999 dhe drejtimi është i paditur. Kush e di të vërtetën se çfarë ka ndodhur me fatin e Genci Krasnishit, është i lutur të lidhet direkt me studion e Emisionit pa gjurmë, u vazhdimisht jap kontaktet tona. Ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por ju mund na shkruani dhe në faqen tonë të Facebookut pa gjurmë Report TV. Zoti Muarrem, ka kaluar shumë vite dhe
në këto 23 vite, qoftë dhe në kuadrin e thashë themeve, kam mbritur ndonjë informacion në familjen tuaj që e kemi parë këtu, e kemi parë atij agencin? Jo, deda. Asë një informacion? Ka qenë një djallë, një ndacak aty ke lagje, nuk po e theme emër. A i thoi da e kom pa në diskoteke në Tiranë, kishte halë materialisht me marrë diçka lek me shku me... ishte, si të themë. Jo një informacion i besushëm për ju? Jo, informacion i besushëm. Ju në atë kohë keni bërë denoncimit dhe në polici? Po, kemi bërë denoncimit për polici. Kam vajtur në Elbasan, në Bishqem, ka pas një familje dajes vetë që shkonde, po? Kishtë në mua vetë, do... Edhe ka pas shku genci një dy herë atje. Edhe atje vajta nuk ishte. Që u interesove dhe pyete, po, se nështë po, ta mund kështë po, përfunduar në Elbasan. Po. Pasaj kam ikur në Itali, kam marrë një vizë në 25 ditë që... Për të kërkuar në Itali? I kisha vlezrit atje dhe thash për shkoj me këtë rast. Në mbylla kamionin këtu në Tiranë, mbylla... Punën? Kë... Edhe vajta më kanë respektu, më kanë pritur, kalova 25 ditë që më dhanë policia një letër, më ndihmu të amam shpirtërisht, me që në shpi bamirëse. E kuptoj, për nuk gjeta asë një gjurëm të djalit. Vetëm që zgjeta asë një gjurëm, për më kanë këtu edhe përgjigje në përmjes Ministrisë të Jashtme. Që nuk ndodhet në... Që nuk ekziston, asi foto, asi... Se kjo foto ka qenë edhe ande. Fotoja që po shkrim në këtë momente. Zoti Muarem. Edhe në Greqi po kështu. Në stacionet të trenit kam vënë, kam kërkuar. Unë, zoti Muarem, uroj dhe shpresoj që ju ta mësoni këtë dhe vërtet të djalit tuaj, çfarë ka ndodhur me fatin e tij në këto 23 vite dhe dua ta mbyll mes ditën e sotme me një mesazh që nuk e di se kujt i drejtohesh. Si të them? Si të them, tani është më kanë ikur edhe shpresa të jetë gjallë ai po. Nga i bit. Po, ju bëj lutje gjithë dashur njohur të panjohur që e shofin këtë emision. Letë në njëftojnë, një fjalë kanë për thonë. Një fjalë kanë për thonë, është një jetë njëri ju, është një. Qëfar do që të këtë ndodhur? Është një një me gjatë. Të mësosh të vërteta. 23 vjeqare. 23 vite dhe nuk jam pak. Zoti Muarem, mund të falenderoj që të pata mes ditën e sotme në studion e emisionit pa gjurmë, ne do betemi bashkë në kontakt dhe ta uroj me zemër. Të marrësh lajme dhe informacione për djalin tënd Gencin. Falenderoj shumë për emisionin. Falenderoj. Mirë dashumish, kemi ardhur në fund edhe për mes ditën e sotme, ne bashkë do ritakohemi sërish të nesër. Mos haroni live ora 15:30 këtu në Report TV. Mirupafshim.